Në njësinë administrative të Bujanit në Tropoj, aty ku ndodhen 3 kullat më emblematike të historisë sonë kombëtare, kulla e Salimanit, ku u mbajt konferenca e Bujanit, kulla e Binak Alis dhe kulla e Micës Sokolit, Bashkia e Tropoj zhvilloi një inspektim në terren për të vlerësuar gjendjen aktuale të tyre. Duke parë degradimin e këtyre monumenteve me vlera të jashtëzakonshme historike dhe kulturore, u theksua nevoja për një ndërhyrje urgjente nga institucionet përkatëse. Për këtë qëllim, kryebashkiaku Rejgje Biberi së bashku me inxhinier dhe specialistë të fushës vizituan nga afër kullat historike të Bujanit dhe konstatuan gjendjen reale të tyre. Sipas Byberit, Bashkia e Tropoj në bashkëpunim me ekspertët do të ndërmarrë hapat e nevojshëm për hartimin e projekteve të restaurimit dhe do t'i drejtohet institucioneve përgjegjëse për të mundësuar ndërhyrjen sa më të shpejtë. Këto kulla që çdo vit tërheqin mijëra vizitorë dhe studiues përbëjnë një pjesë të gjallë të historisë dhe identitetit tonë kombëtar. Në të njëjtën kohë, së bashku me specialistët topograf u hodhën në letër dhe hapat e parë për projektin e asfaltimit të rrugës që lidh këto objekte historike, një investim që pritet t'ju shërbejë jo vetëm turistëve, por edhe banorëve të zonës, duke i dhënë një frymëmarrje të re zhvillimit të turizmit malor në Bujan.